Para sa do të rinë kështu nuk ka problem. Protestën e këtyre serbëve në Jarinje, të cilët po e kundërshtojnë marrëveshjen për menaxhimin e integruar të kufive, po e shesi shumë normale komandanti i KFOR-it Volker Halbauer. Është normale që përveç atyre që janë përfshirë në dialog, ka njerëz që mund të kenë mendime tjera. Në një vend demokratik, njerëzit dalin e protestojnë, njëjtë do të veprojnë edhe në Gjermani. Këtë koment aje bëri derisa po shëndronte në jug si mysafir i Avni Kastratit. E mesh nuk shkoj të turma serbe, Halbauer e pati problem të jap detaje se a ka dalë apo jo situata nga kontroli. Vërtet këtu s'mund të jap koment pasi që nuk e di për çka bëhet fjalë dhe nuk e njeh rastin. Rast për të njoftuar me gjendjen atje, ai pati kur ju kërkua për cilin nga gazetarët për shkuar bashkë në Jarinje. Drejtohuni policisë, pastaj do të shohim. Deri atëherë nuk mund të bëjmë asgjë. Nëse nuk mund të ju ofroj siguri gazetarëve, Halbauer është i sigur se KFOR-i do të reagoj sapo të kalohet pragu i pashës. Mbasë gjithë të pyetje për të emërzitën pak Halbauerin. Në fakt, Nikoshiri këti takimi foli shkurt për tema tjera që i diskutuan. Sa i përket situatës të krojit të Vitakut, Halbauer tha se është i shqetësuar me zhvillime që ndodhen atje, lidhur me ndërtimin e shtëpive të shqiptarëve,